Përshëndetje të nderuar shikues, jemi edhe gjatë ditës së sot me këtu në Zveçan. Prapa nesh në të majtën time, pra është kthesa, cila që në fshatin Banjë të komunës së Zveçanit, aty ku është edhe manastiri i saj, ku para dy ditëve, pesar të policisë së Kosovës u ndeshën me disa terroristë, cilët kishin ardhur në po këtë zonë, kishin sulmuar pesar të policisë së Kosovës, që si rrjedhoi, disa pesar të policisë janë plagosur dhe tashmë ndjera Afrim Bunjaku ka ndëruar jetë si pasojë e luftimeve me këta terroristë. Po i shohim ekipet e policisë së Kosovës se zgjat po vazhdojnë të kontrollojnë një veturë, pra e cila po tenton që të futet në fshatin Banjë. Janë këto pamje live të ndëruar shikues që na vinë nga terreni. Zyrtarët e policisë së Kosovës, pra siç po e shenin në si pasojë rutinës, pra kontrollet rutinore të tyre po e kontrollojnë edhe veturën e qytetarës e cila natyrisht po tenton që të futet pra brenda fshatit Banjë të komunës së Zveçanit. Janë këto konsulta të rregullta që i bëjmë pjesëtarët e policisë së Kosovës për çdo ditë dhe për çdo qytetar që hyn në këtë zonë. Natyrisht pas kontrolleve rutinore nga ana e zyrtarëve të policisë po vazhdon çarkullimi i qytetarëve edhe pse secili prej atyre që po hyn, qoftë me veturë apo ndonjë mjet tjetër të transportit, po kontrollohet rrepsish nga zyrtarët e policisë së Kosovës. Jemi saksisht edhe 2 kilometra, më pak se 2 kilometra faktikisht nga manastiri i Banjës, aty ku para dy ditëve u zhvillua një aksion faktikisht i ashpër në mes të policisë së Kosovës dhe terroristëve serb, ku si pasoj ka mbetur zyrtarisht deri më tani 3 persona të vrarë nga grupi terrorist, megjithatë janë edhe 8 persona të tjerë shkuzdashur që janë arrestuar nga policia e Kosovës deri më tani zyrtarisht e që kanë qenë dyshohet se kanë qenë faktikisht pjesë e grupit terrorist. Mund shohim poshtë bllokun e policisë, pra që në hyrje të fshatit të Banjë, janë dy vetura të policisë së Kosovës edhe një autoblind, të cilët po vazhdojnë të jenë statike këtu në këtë vend.